Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, jemi këtu në studion e Adria Sport për të folur pikërisht për disiplinën e basketbollit, për ecurinë e Teutës përgjatë këtij edicioni, ndërkohë që do të flasim për Ballkan Ligën dhe për finalen e Kupës Superkupës së Shqipërisë. Prandaj kam tre të ftuar, janë tre lojtarë të ekipit të Teutës, është Kristi Gorea, kapiteni i skuadrës së Teutës. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Është CJ Wilson nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pikërisht nga shteti Georgias. Mirë se keni ardhur, Wilson. Gjithashtu është i ftuar edhe në këtë mbrëmje është edhe Endrit Hysenagolli, basketbollist i ekipit Teutës, njëkohësisht i ekipit tonë kombëtar. Hysenagolli, faleminderit që erdhët. Mirëmbrëma. Do ta nisim pikërisht me ju Kristi, si ka qenë ky edicion për ekipin e Teutës? Ky edicion në Ballkan Ligë ka qenë special për ekipin e Teutës sepse ka qenë dhe pjesëmarrja e parë në këtë kompeticion. Pritshmëritë në fillim të sezonit për ekipin tonë nuk ishin të larta, sepse duke qenë se ishim edhe ekip deputues, nuk kishim eksperiencën për të përballur Ballkan Ligën më parë. Edhe me fillimin e Ballkan Ligës, ecuria e ekipit tonë ka qenë gjithmonë në rritje dhe kulminoi me arritjen e vendit të dytë në Ligën Ballkanike, domethënë në kampion të kësaj lige, që është një rezultat historik për të gjitha ekipet shqiptare. Edhe ne filluam domethënë sezonin me pak pritshmëri domethënë të bënim një paraqitje sa më dinjitoze dhe të arrijmë të fitojmë sa më shumë ndeshje, por e filluam mjaft mirë me një fitore në shtëpi ndaj ekipit të Bulteksit të Bullgarisë. Më pas fituam edhe me Bashkimin e Prizrenit dhe fituam edhe në Gjevgjeli ndaj ekipit Maqedonas të Kozhuvit, gjë që na dha vetbesimin që pse mos të kërkojmë më shumë. Edhe më pas arritëm në Final Four. Dhe në Final Four arritëm të mundim edhe ekipin në vendit të parë në renditje Beroe dhe mund të them që ka qenë një sezon mjaft i mirë për ekipin tonë. Për ju Hysenagolli, si ishte ky sezon? Po, siç e tha dhe Kristi, është një sezon mjaft i mirë, sidomos për ekipin e Teutës, si ishte hera parë që morën pjesë Ligën Ballkanike. Unë më thon drejtën fillim sezonit nuk e prisja që të arrinim këtu ku jemi sepse kam luajtur disa vite në Ballkan Ligë dhe e dija që është e vështirë. Pra po, ju kishit një eksperiencë të mbarshme? Po, kisha 5 vite që merja pjesë në Ballkan Ligë me ekipe ndryshe dhe më thonë drejtën e mendoja që do ishe vështirë, sidomos me një ekip shqiptar, sepse kam qenë dhe me Tiranën në Ballkan Ligë dhe normalisht s'kemi arritur këtu ku arritëm me të utën. Por që duhet të temë është një gjë shumë e mirë për basketbolin shqiptar, sepse ngritë e emrin e basketbolin shqiptar, duhet të temë, sepse arritëm finale dhe arritëm vendin e dytë në Ligën Ballkanike që nuk ndodhte për shumë vjet. Wilson, për këtë sezon ju aktivizoni në rradhë të ekipit të Teutës. Si është basketbolli në Shqipëri krahasim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Çfarë ndryshimi ka? So this is your first season at Teuta. What do you think about Albanian basketball overall and what are the differences between playing here and over in the US? Well, I've loved it since I've been here. The fans have been really opening and receptive to me and our team. They come out and show us support every day in practice, during the games, home games, road games. They're always there, the team. We're gelling. We've came together day by day during the season. Basketball here is a little different. It's very team oriented. You still want to play fast, but you still want to play together. Very similar in the fact that you want to, you know, use your advantages and shoot the ball and get guys the ball like these two, and it's a little different, but it's very similar as well, so no complaints. So deri më tani unë kam adhuruar eksperiencën time në Durrës. Tifozat e Teutës na kanë mbështetur gjatë gjithë sezonit në çdo stërvitje dhe në çdo ndeshje brenda dhe jashtë, dhe ka qenë një eksperiencë mjaft e bukur. Për sa i përket ekipit, kemi pasur një rritje që nga fillimi i sezonit, duke qenë se kemi filluar të jemi më të asimiluar me njëri tjetrin, edhe gjithmonë kemi pasur rritje. Për sa i përket diferencave të basketbollit amerikan me atë që luajmë këtu, domethënë ka disa ndryshime thotë, por pjesa kryesore është që edhe këtu edhe atje përpiqen të shfrytëzojnë ato avantazhet edhe të shfrytëzojnë ato disavantazhet e ekipit tjetër. Këtu është më shumë i orientuar tek loja ekipore, ndërsa në Amerikë përpiqet më shumë të luajnë individualisht. Por në përgjithësi ngjashmëritë janë të shumta. E shikon si një trampolin të mbushur me ardhin e tij në Shqipëri?
trampoline për karrierën e vet, domethënë. Do you see this season as a trampoline for your career? Definitely. Looking forward. Definitely. I think with the success we've had with winning the cup and playing in the final of the Balkan League, it's definitely going to be a springboard for me. Pa dyshim që do të jetë një trampolin për mua dhe karrierën time ky sezon, duke qenë se kemi fituar Kupën e Shqipërisë, edhe kemi arritur finalen e Balkan Ligës, edhe mund të bëjmë edhe performanca të tjera të mira në eventet që kemi. Besoj që në vitet e ardhshme do të kemi një karrierë mjaft të mirë. Krisin Balkan Ligë, ekipi të Utës arriti të siguronte 9 fitore dhe 5 përballjet e tjera i humbi. Me cilën prej skuadrave ishte më vështirë përballja? Gjitha përballjet në Balkan Ligë kanë qenë të vështira, me thënë të drejtën, por vështirësi më të shumtë e kemi hasur në transfert në ndeshjen në Bullgari ndaj Beroës, ku ndeshja parë ka qenë mjaft e vështirë për ne, pas 18 orësh udhëtim edhe kushte jo të mira që na kishin ofruar ekipet pritëse atje. Ekipi jonë nuk arriti të performonte siç duhet atje dhe pësuan disa humbje të thella. Më pas ka qenë edhe ndeshja me Bulteksin këtu në Durrës që luajtëm, edhe ajo ka qenë ndeshje vështirë që arritëm të fitonim. Kemi pasur vështirësi ndaj Blokoteknës që luajtëm dhe në finale, si në Gjevgjeli dhe në Tiranë kur luajtëm. Ka qenë ekipe mjaft të forta për nivelin e basketbollit shqiptar dhe kjo vure edhe në finale, domethënë, ku ata ishin më të përgatitur se ne, sepse jam mësuar me këtë nivel basketbolin, ndërsa ne është hera parë që luajmë në këtë kompeticion. Përveç se kësaj, ndikoi fakti që luajtë një ditë përpara finales? Edhe nga qoftë nga ana fizike apo nga ana psikologjike, sepse edhe lojtari ka nevojë që të pushojë, të qetësohet. Anës fizike kanë ndikuar normalisht, sepse të luash dy ndeshje njëra pas tjetrës është gjithmonë e vështirë, por edhe ekipi tjetër ka pasur një ndeshje 24 orë parë si ne, kështu që nuk është një justifikim. Ndërsa për sa i përket anës psikologjike, mendoj se duke mundur ekipin e Beroës, që ishte pretendenti kryesor për titull, kjo na dha shumë eufori, domethënë, dhe na bëri që mos të rrim shumë këmbë në tokë në ndeshjen finale ndaj Blokoteknës, duke menduar se kishim arritur objektivin final që të fitonin, dhe kjo na penalizoi pak në finale, por që gjithsesi rezultati jonë ishte një rezultat historik. Ishte një rezultat historik, që është e vërteta, është një arritje madhe për ekipin e Teutës. Cila për këtyre skuadrave ju lan bresa, Hysena Golli? Po, thënë drejtën, Balkan League, si fillim mendoja Borojnë që ishte favoriti kryesor, që ne rafëm që arritëm dilin finale, po për mendimin tim bresa mla ekipi që e fitoi Balkan League-n, Blokotekna, sepse askush nuk e mendonte në fillim që kjo do të fitoi Balkan League-n, ishin bulgaret favorite. Ajo arriti në Final Four të bëjë lojra shumë mira, si me Bulteksin e Bulgarisë, si me nën finale, duke qënë që kishe dhe dy lojtarët kërësor munges që ishin dëmtuar, dhe arriti të surprizojt gjithë, sepse ne mas gjysë finales me Bëroën, që arritëm të rifnim rivalin kërësor, me nduam se të da kemi më të letë me këta, dhe kjo arriti të surprizojt gjitha ekipet, ashtu dhe ne, dhe arriti të fitoj kupën e Balkan Ligës. Mendoj që kjo ishte ekipi surprizë, Blokotekna. Ishte surprizë, por nuk u shikonte që në fillim që ishte ekip pretendent apo jo. Jo, me thënë drejtën ishte pretendent, u dite që do ishte në katër ekipet e para, por që nuk u mendonte që do ishte fituesja e Balkan Ligës, sepse ekipet bullgare kishin buxhet shumë më të madh si ekipet maqedonce, si ekipet shqiptare, ashtu edhe të Kosovës. Ju keni eksperiencë, thatë, në Balkan Ligë. Sa ndikoi mos eksperienca e ekipit të Teutës? Se po, më thënë drejtë, nuk ishin eksperiencë të kompeticionit. Po, dhe shumë lojtarë nuk ishin eksperiencë, por rrugtimi ishte i gjatë dhe që nga fillimi i sezonit, ndeshje mbas ndeshje, arritën të ambientonin gjithë lojtarët, si këto të huajt që kishin ardhur dhe ato nuk kishin eksperiencë në ligë, si djemt shqiptar, por ndeshjen pas ndeshje arritëm të shkonim aty ku ishim, edhe me ndihmën e lojtarëve të huaj që kemi në ekip si CJ ose Kevin Brown, dhe arritëm të bënim një gjë të madhe për basketbollin shqiptar. Basketbolli shqiptar të paktën këtyre viteve të fundit ka pësuar një rritje të ndjeshme, por çfarë krahasimi ka me ato skuadra që luajtët?
Po krasimi me ato skuadra që luajtëm nuk është shima, sepse deri sa arritëm të luanim në finalet Balkan Ligës dhe të rivalizonim deri në fund, i bie që jemi aty me ato ekipe, por ndoshta ekipet e kampionatit, mund të them që në Maqedoni ose në Bullgari, ka kampionat më të fortë, po, ka kampionat më të fortë, sepse nga ekipi parë deri në fund janë ekipet forta, kurse këtu në Shqipëri përveç Kaçës që katër ekipet parë që janë pretendente dhe që kanë edhe lojtarë tuaj edhe janë diku me lojtarë të mirë, do të them, ekipet e tjera janë për dëshiruar. Dhe kjo bën nivelin që në ligat e jashtme është karikuar ashtu si duhet në kompeticionet. Kjo bën nivelin që në ligat e jashtme ato luajn me ekipe të forta gjithnjë, kurse ne presim të luajmë Ballkan Ligë ose me 2-3 ekipet e para të kampionatit shqiptar. Pra për ekipin e Teutës është barometri ishte pikërisht Ballkan Liga, le të themi, dhe ato 2-3 ekipe të cilat janë edhe pretendente për basketbollin shqiptar. Kristi, sa e vështirë ishte që të karikoje ekipin që të shkonte deri në finale? Duke marrë parasysh faktin ju nuk kishit mësuar me ultime të gjata, ultime të lodhshme, kushtet ju thatë që nuk kishin aq komode sa. Siç e tha dhe Ndriti, nga fillimi i sezonit edhe me kalimin e muajve, ekipi filloi të merrte atë eksperiencën edhe të rriteshin me njëri tjetrin, të kuptonin lojën e njëri tjetrit, edhe duke u përplasur me kundërshtar më të fortë se ato në kampionatin shqiptar, pati rritje domethënë ekipi, edhe në finale arritëm të jemi të barabartë në Final Four me këto dy ekipe që u ndeshëm. Vetëm në ndeshën finale mendoj se ka ndikuar shumë euforia që ne kishim edhe emocionet e tepërta na kanë bërë disfatën në finale, mendoj. Pra ishte eksperienca që... Po, eksperienca e ekipit kundërshtar ndikoi shumë edhe mos eksperienca jonë deri në një farë pike, por më shumë ishte euforia dhe emocionet tona. Wilson, si ishte Balkan Liga për ju? How was the Balkan League for you? Çfarë mbresash ju la? What were your impressions? It was good. It was great seeing different countries and different venues. It was great playing against players from different countries and different backgrounds. Some of them I've known and met prior to being here, but it was just really, really competitive. It was really, really talented, and we were fortunate enough to make it to the final, which is something that has never been done in the history of this country. So that was also a very, very important thing. So I would say that was a success for our team, for the city, for the country. So it was a great year. Për mua ishte një vit i veçantë në Ballkan Ligë, thotë, sepse arritëm të vizitojmë disa shtete që unë nuk i kam parë dhe të luajmë kundër lojtarë që vinë nga backgrounde të ndryshëm, nga shtete të ndryshme, me disa lojtarë që unë kam luajtur më përpara në Amerikë dhe me lojtarë të tjerë që vinë nga Europa që kanë, domethënë, rrugë tjetër karrierës së tyre. Gjithashtu edhe rezultatet që ne arritëm në Ballkan Ligë ishte një sukses, pendoj, për ekipin ton, për qytetin dhe për gjithë basketbollin shqiptar, sepse nuk ishte arritur më parë ndonjëherë. Dhe mendoj se ekipet në Ballkan Ligë ishin dhe ndeshjet në Ballkan Ligë ishin mjaft të luftuara dhe konkurruese, dhe kjo e bëri eksperiencën mjaft të bukur për mua. Të arritë deri në final është një arritje, le të themi, është një sukses i padiskutueshëm. Sa peg ju ka ngelur, Kristi, humbja e finales, le të themi, duke marrë parasysh faktin që luanim në shtëpi, pavarësisht se sfidat u luajtën në Tiranë? Normalisht që çdo finale e humbur të mbetet peng, edhe mendon se çfarë mund të kisha bërë më mirë. Për të suksesit arritur, se normalisht që të ngel peng çdo finale që humb, sepse mendon se çfarë mund të kisha bërë më mirë, ku kemi gabuar dhe gjërat e tjera, por në fund të fundit kur e shef pas disa kohësh e kupton se çfarë ka arritur, sepse kur je në rrjedhën e ngjarjes, je me nervat e lojës edhe nuk e kupton mirë, por pas e kalon një javë, dy javë, e kupton në rezultatin që ka arritur, sepse nuk e ka bërë njeri më parë këtu në Shqipëri këto që kemi arritur ne, edhe kjo është diçka mjaft të veçantë. Ndikon fakti që këto përballje në Ballkan Ligë me faktin që do luani në kampionat me kundërshtar më të dobët, ju ishit impenjuar maksimalisht për Ballkan Ligën me kundërshtar super të fortë përballë, sa ndikon kjo nana psikologjike ju se na golli?
Po, më thënë drejtë, ndikon pak, sepse nëse... kur vjen nga ato ndeshjet forta dhe përballesh me disa kundërshtar këtu që nuk janë nivelin aty, ndikon psikologjikisht sepse nga një mobilizim i madh që bën atje këtu vjen pak si më me protestë, do të them. Por tani kemi ardhur në fazën e play-offit, ku katër ekipet që janë futur play-off janë shumë të forta dhe nuk ka kohë se do të them nuk ka që të përtosh luash ose sepse tani është momenti final dhe gjithçka tani vendoset. Kush do dali kampion, kemi superkupën para që luhet tentën dhe duhet mendojmë vetëm fitim. Kanë ngelur 3 ditë deri tentën. Po. Si po përgatitet kjo përballje? Po, duhet të them. Është decizive, delikate, ka të gjitha brenda apo jo? Po, është delikate sepse bëhet fjalë për trofe. Kupa dhe superkupa, se kampionati ka shumë ndeshje në finale, kupa dhe superkupa janë ndeshje me një tek ndeshje dhe nuk lejohet gabosh. Ndoshta në kampionat, finale të kampionat, nuk gabosh një ndeshje, po ke disa ndeshje po me rekuperuar, kurse kjo është sfidë delikate sepse nuk duhet gabosh. Kristi, si po përgatitet kjo përballje? Sa të impenjuar jeni? Impenjimi është maksimal sepse jemi në fazën më delikate të sezonit, siç e tha dhe Ndriti, dhe këtu korret gjithë fruti i punës tonë një vjeçare dhe do të thonë duhet t'japim forcat maksimale, edhe sepse jemi të lodhur edhe duhet të na shpërblehet fundi që kemi bërë deri tani, edhe kjo sfidë të Intës është hapi i parë, do të thonë që është mjaft i rëndësishëm për ekipin tonë. Sot kemi zhvilluar stërvitjen e parë për javën edhe kemi bërë disa ndryshime taktike me profesorin edhe besoj se në dy ditën në vazhdim që kemi kohë do të arrim të kristalizojmë dhe disa ndryshime të tjera teknike taktike edhe mendoj se kur të vinë ndeshja e Entës do të jemi gati. Si është gjendja fizike e grupit, le të themi? Janë të gjithë gatshëm, ka të dëmtuar? Fatmirësisht nuk kemi të ndërtuar, nuk kemi të dëmtuar, por gjendja fizike, do më thënë, kemi bërë gati dy fishën e ndeshjeve të çdo ekipi në Shqipëri edhe lodhja vjetre, por kemi arritur në atë fasë të sezonit, si që thash, ku më shumë duhet të luftoj me zemër sesa me këmbë. Senegalli Kupa Shqipërisë tashmë, Superkupa Shqipërisë tashmë, ka shumë të ngjarë të vijë dhe ndurës, do të ishte një sukses i padiskutueshëm për ju pasi edhe ju jeni një ndër lojtarët që luani në sezonin e parë në radhën e Teutës, kam përshtypjen. Po, normal që do ishte një sukses sepse pas fitimit kupës vjen Superkupa që do ishte trofeu i dytë rallazi, sidomos për Teutën do ishte një sukses shumë i madh që dihet që vitet e fundit nuk ka qenë në garë për trofe përveç vitit kaluam. Tani është ngritur shumë si ekip dhe do të fitoj gjitha trofet dhe ky është trofeu radhës që synojmë. Dhe do zoti mbas fitimit të Superkupës kemi kampionatin. Po, përsa i përket kampionatit, si ka qenë ecuria e skuadrës të Urdhës? Fillimisht ishte në vendin e parë, më pas rrëshkiti disi, ndoshta edhe për shkak të ndeshjeve shumë të ngjeshura që patët, jo lodhja utimet... Sigurisht që Balkan Liga ka ndikuar edhe në ecurinë e kampionatit, kemi bërë disa hapa fajs në kampionat edhe prej lodhjes, edhe gjithashtu nivelli i kampionatit si vjen në krahasim me vitet e kaluara është rritur shumë, edhe kjo është diçka pozitive për basketbollin shqiptar. Ecuria ka qenë e mirë në përgjithësi dhe mbas ndeshjes së Superkupës do të fokusohemi totalisht te kampionati edhe te kundërshtarët që kemi në gjysmëfinalet dhe play-offet, që është Partizani. Sa gjasa ka ti marrit dy trofet të huta? Megjithëse shanset janë të mëdha, domethënë çdo ekip do japë maksimumin, por ne jemi të fokusuar, të përqendruar që ti marrim këto dy trofe, por do ti marrim gjërat hap pas hapi dhe fillimisht po mendojmë për Superkupën ta arrim këto objektive dhe më pas do të fokusohemi ke play-offet dhe kampionat. Wilson, keni luajtur në këto 12 ndeshje në Balkan League, tashmë pritet një finale Superkupës së Shqipërisë dhe më pas jeni por në garë për titullin kampion. Nëse Teuta fiton trofe, si çfarë do të thonë për karrierën tënde?
So you've played 12 games so far, 14 games so far in the Balkan League, and now you've got the Super Cup and the championship coming up next. What would it mean for your career to win this? For these two other cups. For me, I think my goal is just to win every game, every championship, every possible cup possible. So for me, it's just going to be another game, another way to approach it, to not make it too big, just to stay level-headed, stay focused, and just try to go out there and give my best effort so we can get it done as a team. Objektivi im për çdo ndeshje, domethënë, është që ne të futemi dhe ta fitojmë, edhe kjo mund të jetë ndeshje thjesht kampionati, ndeshje superkupe, ndeshje play-offi, domethënë për mua janë të gjitha një lloj, unë futem në fush për të fituar, edhe kjo më jep atë përqendrimin që unë të rri me këmbë në tokë dhe të bëj atë çka duhet që kur të vi koha të arrijmë suksesin, domethënë. Unë përpiqem që të fitojmë çdo lloj kupe dhe kampionati që është i mundshëm, sepse unë futem në fush vetëm për të fituar. Po është një reklam për të ardhmen e tij. Yes, fitimi like, trofeve, supozon, sepse like making a promotion about yourself winning this cup. Definitely. I think every game is a chance to show who I am and who we are as players and as a team. So every game is a promotion, every game is a chance to, you know, enhance your career. So that's how I look at it. Every single game, every single playoff, cup, championship, whatever it is, it's another chance to promote yourself and promote our team. Natyrisht çdo trofe fituar është një reklamim për karrierën time dhe për stilin e lojës që unë luaj, por çdo ndeshje ku unë shkel në fush, domethënë, është si një mjet marketingi për mua, sepse në aty unë jap shansin të gjithëve të shohin se çfarë unë mund të bëj në fush, edhe normalisht do të ndihmoj edhe për karrierën time. Synagogë, sa monitorohet kampionati shqiptar i basketbollit nga gjendë të huaj, le të themi? Po, më thënë drejtën, ka interesim, kërkojnë... Në vitet e fundit, 2-3 vitet e fundit ka interesim, sepse edhe si që është parë, ka nërë shumë të huaj, ka pas shumë prurje, por do të them që Balkan Liga ka qenë, sidomos për lojtarë të huaj që duan të shkojnë nivele më të larta, ka qenë trampolina kryesore për lëviz për ekipe më të mira, por edhe kampionati shqiptar këtë vit do të them që është një trampolinë e mirë për të shkuar më tej, sepse janë shtuar shumë të huajt dhe kanë rritur nivelin, do të them. Dhe këto finale do jenë shumë bukura dhe do jenë shumë ndjekura si nga agjentët e sportiv që duan qenë lojtarë diku tjetër, po ashtu edhe nga shumë gazetarë si nga Shqipëria, po dhe jashtë, sepse ka shumë lojtarë të huaj. Ka interesim, le të themi. Ka interesim, po. Si funksionon karriera e një basketbollisti? Me anë të menaxherit, i gjeni vetë klubet, ju kërkojnë, si funksionon? Me thënë drejtën... Ti e një ndërlojtarë që je i shumë shëtitur, kam për shtypjen. Po, me thënë drejtën, në Shqipëri le pak për dëshuar kjo anë e menaxherit, sepse shumica lojtarëve shqiptarë nuk kanë menaxher, kanë vendosur vetë, si me thënë, por kur del jashtë Shqipërisë, menaxherit duhet se zbën, sepse ai do flasi për termat e kontratës, për shumë gjëra në lidhje që ti si lojtar dhe kesh mendjen të luash në fushë dhe stërvitesh, dhe ai mendon për gjitha. Duhet të them që gjithë lojtarët e huaj që vinë, edhe këto që kanë ardhur në kampionatin shqiptar, secili ka menaxherin e vet, dhe këto për shembull si rasti si Xhejt, ky vjen luan stërvitet dhe propunë kontratet, flet menaxheri vet. Tash menaxheri, domethënë. Po. Por nuk do ishte mirë që edhe sportistët shqiptar ta kishin një përkraj, le të themi, një menaxher, pasi është menaxheri ai që kërkon ekipet ose bën ato ndërlidhjet, është ai urave të ndërlidhjes me ekipet tjera, me menaxher të tjerë, me trajner, me president klubesh, që ti sa më lehtë kalimin në kampionatin shqiptar në një kampionat tjetër. Po, mendoj që po të jetë lojtarët shqiptarë që kanë arritur një nivel, nuk është problem puna e menaxherit, sepse të gjithë kanë menaxher ose nuk kanë menaxher personal, por kanë njohje dhe nuk është problem dalësh jashtë. Problemi është niveli i lojtarëve shqiptar, duhet rritet më shumë, siç është rritur këtë vit. Dhe po vazhdoi kështu dhe lojtarët shqiptar dalin pa problem jashtë. Ju pretendoni
të shkonim një kampionat më të fortë. Po pavarësisht se keni luajtur me skuadra të ndryshme. Unë momentalisht nuk pretendoj më, nuk pretendoj. Kam vendosur të rrinë në Shqipëri përgjithmonë, sepse mas 4 viteve jashtë Shqipërisë, mendoj që erdhi koha ta mbyll tu karrierën. Dhe sepse miku, si më thanë ato vitet kulmi, kulmi, po, do të them, tani kam vendosur ta mbyll këtu. Kristi, ju si shikoni të ardhmen? Të ardhmen, do më thënë, vetëm me punë edhe me sakrifica mund të arrijet lartë. Për momentin, unë jam i fokusuar këtu të ekipit të UTS, në të ardhmen do të shohim se si do të shkojnë gjërat. Këtë dëshirë, supozojmë? Normalisht, çdo lojtar ka dëshirë që të luajë në nivele më të lartë, apo se sa arrijet, më vonë, është në varësi të atësaj çfarë tregon në fushë. Si gjej, të përqesh Shqipëria, do të qëndrosh për një periudhë të gjatë të këtu në Shqipëria, po ishe thjesht një trampolin ardhja në Durrës? Si gjej, would you like to come back to Albania next season, or keep playing here, stay here, or you watched this season in Albania to just as a trampoline? I haven't really thought much about next season and where I will be or what I want to do. My main focus is just finishing out this year, trying to win the Super Cup, trying to win what was the Balkan League and the playoffs, and then whatever happens next year, that'll happen. I'm open to staying here, but we'll see. I honestly haven't really given it much thought. Me thënë të drejtën, nuk e kam menduar se çfarë do të bëj vitin e ardhshëm. Jam i fokusuar tek këto evente që kemi tani, ke Superkupat dhe tek fundi kampionatit play-offi. Dhe nuk i kam dhënë shumë rëndësi se çfarë do të bëj vitin tjetër, sepse kam kohë në verë për të menduar për këto gjëra dhe jam i hapur edhe të qëndroj në Shqipëri, pse jo. Senagolli, ekipit e UTS ka luajtur pothuajse dy fishin e përballjeve në krahasim me ekipet e tjera të cilat janë pjesëmarrëse në play-off. Po është një disavantazh për të UTS-n ky fakt apo do të jetë një avantazh duke marrë parasysh faktin që jeni të karikuar? Ka vetë mira dhe të këqijat e vetë. E këqijat janë që skuadër disi e lodhur, po e mira është që ekipi është mësuar me këto ndeshjet e këtij niveli, domethënë. Pra ndeshjet e mëdha. Ndeshjet e mëdha sepse ka luajtur nga fillimi i sezonit. Kurse duhet të them që e keqes mund të them, po ekipi ndoshta mund të ketë qenë çik i lodhur, po këto dy javë mbas mbarimit të Ballkan Ligës ka pas rastin dhe ka pas kohën e plot për të pushuar dhe të jetë i rikuperuar për fillimin e play-offit ashtu edhe për Superkupën. Krisi, ju si e shikoni ekipin? Në prag të Superkupës dhe më pas edhe të... Ekipi për këtë fazë të ardhshme që vjen të kampionatit të Superkupës më duket i karikuar, edhe është gati për këto sfida që ne kemi përpara. Edhe kjo është diçka mjaft pozitive sepse si ne që jemi në studio dhe çunat që janë çdo ditë në stërvitje i kërkojnë me ngul këto trofe dhe shpresojmë që të arrijmë këto objektive që klubi ka vënë edhe ne i kemi vënë vetes për këtë vit. Kush nga katër skuadrat tash më pranë titullit në Senegalli? Që është më pranë, le të themi, ka një kontingjent më të mirë, ka një ecuri më të mirë. Pastaj është edhe çështja fati ose interpretimi i çdo ndeshje sepse një ndeshje nuk i ngjan tjetrës, por normal që të katërt ekipet që janë pretendente sepse deri sa kanë arritur deri këtu asë njëra zdo të dojtë leshoj, sepse kanë kryu gjithë vitin, gjithë sezonin për këtu ku janë, por pretendente do të them që nuk ditë flasë për ekipet e tjera, sepse nuk i kam ndjekur shumë, sepse dhe ne jena marrë shumë me Balkan Ligën, por pretendente do të them që mendoj që edhe ekipi jonë do të jetë pretendent kryesor, sepse mas atyre paraqitjeve që bëm Balkan Ligë, tani kemi rradhën ose është koha të bëm njëtat paraqitje si që paraqitën Balkan Ligë për play-offin e Shqipërisë. Po për ju, Kriste? Si që tha dhe Ndriti... Ska në jemër specifik? Të katërt ekipet që janë në play-off si vjet janë mjaftë të forta dhe ndeshjet që kanë luajtur me njëra tjetër kanë qenë ndeshjet të rivalizuar deri në fund dhe pretendent normalisht që unë duke luajtur për të UTS-n edhe gjithë djemë mendojmë se ekipi kryesor pretendent jemi ne.
një ekip në kampin tjetër mendon se është ai, domethënë ajo është mjaft subjektive. Për mendimin tim ne jemi pretendentët kryesorë dhe ashtu do të mbetet për mua, sepse ai është këndvështrimi im, domethënë. Largimi i Erikut sa ka dëmtuar skuadrën? Normalisht që largimi i Erikut e ka dëmtuar skuadrën tonë, por në fillim ishte e vështirë, por me kalimin e kohës ekipi është adaptuar dhe tani çdo lojtar ka filluar të marrë një rol më të madh në ekip edhe të arritë të japë diçka më shumë. Çdo lojtar domethënë ka dhënë diçka më shumë edhe ka kompensuar, si thuhet, deri diku mungesën e atit. Andrit, keni pasur një kombinim, e gjenit njëri tjetër me sy mbyllur azi me Erikun. Ju mungon? Po, me thënë drejtën, ishe një lojtar shumë i mirë. Është, me një lojtar shumë i mirë. Dihet i ka dhënë shumë kampionatet shqiptarë. Kam pasur shumë bashkëpunim të mirë me Erikun në fushë. Ashtu dhe jashtë fushë, por duhet të them që normal që i mungon ekipit, por ekipi ka gjetur forcat dhe lojtarët, sidomos me afrimet e reja ku kemi marrë një lojtar më lezez në atë pozicion, kemi gjetur forcat dhe lojtarët për ta zëvendësuar Erikun. Ma, Eriku ishte edhe shumë karizmatik e bodë publiku për vete, në çdo veprim, në çdo kosh që realizonte, i drejtoj publiku dhe duke sikur e thithë, le themi, duke sikur e inkurajonte, duke sikur e motivonte dhe përveç se ekipin edhe publikun, Kristian, po ja. Ishe shumë i dashur për publikun Tursak, ishe një personazh shumë pozitiv. Është vërtet që ai ishte një personazh shumë pozitiv, por mënyra se si ai iku la një shije mjaft të idhur tek tifozët, le të themi atë që është, edhe nuk është se mund ta mbash mend, nuk mbahen mend ato festime, mënyra gjeste që ai lënte në fush pas atij largimi të shëmtuar, le të themi, që ai bëri. Kështu që s'mendoj se... Në fakt janë faktorë të tjerë, si pas burimeve të mija, të cilat ndikuan në largimin e Erikut, ishte një... Normalisht që kishte faktorë të tjerë, por se cili është i rritur dhe arrin të bënd... Një komplot skandaloz, le temi. Komplotet e gjërat ndaj ekipit tonë kanë qenë që nga fillimi sezonit, edhe nuk duhet të zjasim apo të përmendëm emra për ata që përpiqen të bëjnë gjëra kundra ekipit tonë, por ne si lojtarë jemi gjithë të rritur dhe kemi një tru edhe se cili arrin të bëjë vendimet e veta. Vendimi atit si pas ti ishte i duri në atë moment dhe ai do të përballet me pasojë, do më thënë, me ati veprimi që mori. Pra, nuk mund të lësh skuadrën në mëshirë të fatit, le temi në mes të sezonit, ndërko që ekipi po este e merit me shumë të mira, po ja. Ky ishte mendimi atit, për mendimin tim a i ka bërë gabime edhe për mendimin e gjithë shunave, do më thënë, a i ka bërë një gjest që nuk mund të lësh ekipin në balt në periudhën më kryesore, për gjithësi kjo është diçka e të shkuarës tani edhe ne mendojmë për të ardhmen, nuk kemi më kohë të mendojmë për atë çka ai bëri. E shton akoma më shumë dëshirën për të fituar trofe largimi i Erikut në atë mënyrë? Dëshira edhe për rivalët direkt që ju keni për titullin e kampionit. Dëshira për të fituar ka qenë e madhe që në fillim të vitit, normalisht që sfidat ose pengesat që do vënë gjatë rrugës të bëjnë ta kërkosh edhe më shumë atë rezultatin e fituesit në fund, sepse i tregon që ti arrin të bësh gjërat edhe duke të kaluar këto pengesa që të vendosin gjatë rrugës. Kështu që normalisht që do të shijohet më shumë titulli edhe pas këtij largimi. Senagolli, ekipi i Utës ka vite tashmë që nuk është në këto nivele, por përveç se këtyre 2-3 viteve të fundit fal një punë të jashtëzakonshme të presidentit të këtij klubi, i cili arriti që me shumë punë, me shumë mund, me shumë shpenzime që të formojë një ekip të konsoliduar dhe për mendimin tim, është mendim personal, ka në gjirin e kësaj skuadre lojtarët më të mirë në qarkullim, le të themi. Ju si një lojtar i shumë shëtitur, një lojtar tashmë me shumë eksperiencë mbisupe, një lojtar i cili ke edhe tituj të fituar, e shikon realisht
faktin që ky grup mund të bëjë më mirë, pra mund ta sjellë titullin kampion të Durrës. Po, është vërtet që ky grup mund të bëjë shumë më mirë se që ka bërë deri tani gjatë kampionatit, se në Ballkan League dihet që bën maksimumin. Do të them që kemi lëshuar disa ndeshje në kampionatin shqiptar, sidomos fillim sezonit. Ka ndikuar edhe Ballkan Liga, sepse kemi pasur shumë ndeshje. Cilat ndeshje ju kanë lënë breza titullat, le të themi? Po, dy humbjet me Partizanin na kanë kushtuar atë vend dhe vendin e parë, sepse duhet të them që kanë qenë aksidentale. Humbje aksidentale sepse askush e priste që ne të humbim me Partizanin, sidomos dy ndeshje rresht, si në shtëpi dhe atje. Por mendoj që ky grup normal që do të bëjmë më mirë, sidomos me fillimin e play-offit, sepse siç e thash edhe më parë, lojtarët mobilizohen më shumë kur vjen play-offi. Dhe shpresojmë që Teuta ngrejë titullin kampion. E mendon realisht apo e shpreson? Jo, unë mendoj realisht sepse unë jam mësuar duke fituar, sidomos kampionatin shqiptar, kam fituar 8 kampionate dhe mendoj që edhe presidenti i ekipit të Utës, zoti Arqile, kur ka formuar ekipin, ka marrë lojtarë fitimtar, siç janë shumica lojtarëve dhe nuk ose ne po e themi që sa për thënë që do fitim kampionatin, por normal që nga i parit e fundit e mendojnë realisht që do dalë një kampion. Më rëndësishme është kampionati apo Superkupa? Superkupa është një trofej që... Për momentin më rëndësishme është Superkupa, sepse për 3 ditë kemi Superkupën dhe mbas mbarimit Superkupës do zoti ta fitojm, atëherë do mobilizohemi dhe do i vemi plotësisht kampionatin, sepse nuk mund të them që është kampionati më rëndësishëm kur për 3 ditë luajmë Superkupën, që do ta kemi mendjen atje. Mbas Superkupës mendoj që do të fillojmë punojmë për kampionatin. Kemi kohë. Sa vështirë është kjo përballje e Superkupës, Kristi? Përballje kundërshtarit vështirë, le të themi. Përball Tiranës do të jetë një ndeshje mjaft e vështirë sepse ndër gjitha është ndeshje teke dhe nuk lejohen gabime. Plus që Tirana ka nga fillimi i sezonit deri më tani ka pasur një rritje konstante fizike dhe në çdo ndeshje ka treguar një formë mjaft të mirë. Edhe ajo ka lojtar me mjaft eksperiencë, është ekip me gjithë lojtarët shqiptarë dhe ata kanë kohë që luajnë me njëri tjetrin dhe e njohin mjaft mirë lojën e njëri tjetrit dhe kështu mund bëhen një ekip i rrezikshëm sepse janë një ekip me një eksperiencë të madhe dhe ne duhet i bëjmë siç thuhet tyzmetin që të arrijmë këtë objektiv. Sinagolli, si e shikon eksperiencën e Tiranës? Tirana ka një... Në mos gabojmë edhe një ish lojtari. Po, në dy vite fund kam qenë te Tirana. Mendoj ka një mentalitet fituesi ai lloj. Mendoj që ka një grup shumë mirë sepse siç e tha Kristi, çunat e ekipit Tiranës kanë vite që janë bashkë. Dhe kjo bën që ato shprehen më mirë në fushë dhe më lirshën sepse siç dihet sa më shumë vite të kalosh me njëri tjetrin, aq më shumë konsolidosh. Mendoj që Tirana deri këtu ka ardhur sidomos para probleme fillimit të sezonit deri këtu ka ardhur e ka merituar dhe ka një ekip shumë të mirë si për dalën finale që luan kundër ekipit Gogos edhe në Superkup që është me neve do ta kemi shumë të vështirë sepse ka lojtar me eksperiencë. Nëse s'keni diçka tjetër, jemi në fund të emisionit. Unë ju falenderoj që ishit me mua sot në studio që diskutuam për ecurin e Teutës deri në këtë moment. Unë uroj fat si në Superkupën e Shqipërisë ashtu edhe në play-offin për titullin kampion. Ishte ky emisioni për ditën e sotme, duke falënderuar të gjithëve për mendjen, miru pafshim.